Ja kemi rikthyer në studio dhe themi mirëmëngjes zotit Enkelejd Alibeaj, është deputet i Partisë Demokratike, kryesuesi i listës Qarkut Fier. Mirëmëngjes dhe mirëserve. Mirëmëngjes. Faleminderit dhe që erdhët në studio, po nga do ta nis, po e them kjo opozita e re e Bashës, opozita 2 është rizgjedhur në krye të Partisë Demokratike për një tjetër mandat. Para do ta nis sigurisht jo aty ku e la, jo tek humbja, se sidoqoftë, domethënë humbje ishte. Do duhet ta nis nga një lloj ekzaminimi, se mua s'pëlqen fjala analizë me thënë drejtën, por një ekzaminimi i të gjithë trajektorës së vet 4 vjeçare dhe jo vetëm 3 mujore, e jo vetëm 1 mujore të asaj të fushatës. Se çka bër mirë e çka bër keq, se përse ky fundit ky rezultat erdhi. Vetëm Basha apo gjithë Ai ishte thjesht dhe vetëm determinuese jo performanca e vet, apo kishte të tjera shkaqe, pas të cilave çfarëdo lloj performance të kishte Partia Demokratike Opozita, rezultati mund të ishte ky që ishte. Kështu që unë besoj që kjo është e para, një lloj reflektimi me bon sens dhe që do duhet përfundoj në fakt për mendimin tim, jo thjesht dhe vetëm thash, jo thjesht dhe vetëm si një lloj analize, do për që fare i hapur me ju, do termat analizë, më duke që janë terma komunist, me thënë drejtën, analizë. Një skanim situatë. Jo, gjykim. Gjykim që do të thotë, kush ka mbajt, kush ka përgjegjësi, do duhet gjykohet. Sigurisht të ndëshkohet në kuptimin e mirë të trëmtu, se ne jemi të konduar të trëmtu që do të thotë, jo, absolutisht. Dhe nuk ka mënyrë më të mirë për të ringritur një informacion politik, tek e cila do duhet futur sensi i privilegjeve të atyre të cilët kanë performuar dhe i ndëshkimit të atyre të cilët nuk kanë performuar. Të kjo bëhet thjesht dhe vetëm duke hapur një proces të ri. Gare reale për të gjithë strukturat drejtuese të Partisë Demokratike. Pra të shkarkojmë ata që humbën? Jo shkarkojmë. Çdo kush në një periudhë shumë të shkurtër madje. Të shkurtër, po sigurisht jo të ngutur, të gjitha strukturat, ato që ka qenë drejtuese, ato që ka qenë politik bërse, po në një farë mënyre dhe ekzekutive, do duhet të kalojnë në gjykimin e demokratëve, dhe jo vetëm demokratëve, madje edhe të simpatizantëve, siç e ndodhi me rastin e kryetarit të partisë. Kjo është gjë më e mirë. Ta mbaroj. Kjo është mënyra më e mirë e cila krijon akses të gjithë atyre të cilët mund të jenë pa kënaqur, atyre të cilët mund të kenë ambicie proporcionale, sigurisht me kontributin që kanë dhënë, dhe është mënyra e mirë për të krijuar atë që gjithë thuhet brenda dhe jashtë PD-s, bashkimin. Garë është, garë duhet jetë. Është mënyra e vetme për akses dhe për të kënaqur dhe ambicet që çdo ka. Është një analizë që duhet ta bëj Lulzim Basha apo duhet ta bëj kushdo në Partinë Demokratike, edhe ju që drejtuat një qark si i Fierit? Të gjithë. Lulzim Basha ç'kishte për të bërë analizë, unë thash, gara është mënyra më e mirë për të caktuar masën e fajit, nëse do ta quajmë faj, ose jo performancës, apo dhe privilegjet, edhe të privilegjit, po sigurisht ka nevojë edhe për të bërë një lloj analize të asaj çfarë ndodhi me zgjedhjen e kryetarit. Dhe thashë do duhet kalojnë të gjitha strukturat e Partisë Demokratike, duke filluar nga kryesia e mposhtë. Të gjitha. Përveç asaj të seksionit. Aty antarësia është ajo që do duhet flas, antarësia. Me thënë drejtë, nëse ka një gjë që brenda familjes madhe të Partisë Demokratike do duhet një herë mirë të vendoset në shina, është merr në bazë të kontributit. Jo katapultime, jo eksperimente. Do duhet që në çdo rast, si në çfarëdo lloj organizmi vullnetar, secili do duhet të jetë i aftë të parashikojë që nëpërmjet kontributeve të veta deri ku arrin. Duket pak utopike, kur kryetari humbi zgjedhjet dhe u rizgjodh më pas me 91%. Ka lidhje fare me utopizmin kjo, ajo se çfarë ndodhi me zgjedhjen e kryetarit nuk ishte gjë tjetër, veç se shkoi në giljotinën e demokratëve. Nëse do ta shohim në këtë mënyrë. Do ta shpjegoj. U tha, është thënë shpesh që 200.000 demokratë nuk shkuan në zgjedhje, apo jo? Na munguan 200.000. Në to demokratët ishin shumë të pakënaqur me performancën e kryetarit, apo dhe të strukturave të tjera drejtuese, për këtë arsye abandonuan braktisën, duke lënë në
krye përsëri Edi Ramën. Për mua është një histori e pavërtetë, po e marrim. Arsyet mund të ndryshme, ëh? Nuk është kjo arsyeja. Kush është sipas jush? Të mbaroj këtë, pastaj do të them tjetrën. Që do të thotë, nëse do të ishin kaq të pakënaqur, kaq refuzues ndaj kryetarit të partisë për 4 vjet, atë që bën në 25 qershor, sigurisht do duhet ta bënin edhe në 22 korrik. Në fakt rezultoi tërësisht tjetër gjë. Pati një pjesëmarrje shumë herë më të madhe se sa në 2013, pati rreth 60.000 demokrat, të cilët qetësisht në një ditë vërtet të nxehtë korriku, morën rrugën për të shprehur vullnetin e tyre, që do të thotë sensi i demokratëve për të ringritur dhe për dënë verdiktin e tyre për atë që do duhet i drejtoj për 4 vjetët në vazhdim, ishte i qartë, i saktë dhe tingëlloi fort. Pati dhe akuza për manipulimon, shoqëruara edhe me video se si ishte votuar nga 2 herë. Kam qenë në komisionin elektoral, nuk ka pasur asnjë ankesë. Asnjë ankesë. Kam një video në blog ku jo, po s'ka ardhur të zyrtarizohet atë. Fake video. Nga këto mund të ketë shumë. Mirë se po e marr sikur është e vërtetë. Jazëk atij demokrati, sepse nuk është demokrat, i cili bën këtë gjë, nëse do të ketë, dhe këtu po a them me përgjegjësinë personale, nëse do të ketë një denoncim pranë komisionit tonë për katës, kallëzim penal do të bëjmë edhe për atë demokrat që ka bërë atë gjë. Të presim, ata që e kanë nxjerr apo e kanë nxjerr në media, nëse bëjnë një akt të tillë, pse është një akt që ja kanë detyrim Partisë Demokratike, absolutisht do të ketë një kallëzim penal nëse është i vërtetë. Nuk më rezulton që tjetë i vërtet përveç se një lloj montazhi. Gjithsesi, kjo është për tu pritur. Që po thosha, kryetari i partisë nuk është se u rizgjodh, shkoi për të marrë edhe një herë vlerësimin e tij personal tek demokratët. Sigurisht do zgjidhej. Jam i sinqert në këtë pikë. Do zgjidhej sepse e pash që në fushat elektorale nuk ishte kjo arsyeja se përse ne humbën, sepse Partia Demokratike humbi. Pra, sepse në 4 vjet patëm një kryetar i cili nuk na udhëzoqi dot drejt fitores. Ose në 3 muajt e fundit. Të tjera ishin ato arsye të cilat na çuan si Parti Demokratike në këtë, sigurisht që një nga shkaqet ka qenë ndoshta edhe qëndrimi i kryetarit të partisë në këto 4 vite. Qofse kemi kohë dhe mund ta shpjegoj. Po, cilat ishin arsyet sipas jush, se më duket shumë interesante, ndërsa kjo përjashtone. Po, në fakt kjo është diskutimi që duhet bërë realisht. Se për hir të vërtetës ju jeni kryesuesi një liste që duhet konsideruar fituese, e vetmja listë që të mos e teprojmë. Jo. Domethënë brenda për brenda. Edhe në fier drejtuesi i listës për cilën isha, sigurisht mbaj edhe unë përgjegjësinë time. Po gjithsesi më duhet të them faktin që rezultati i cila Partia Demokratike mori ishte afër atij të 2013-s, nëse është për të marrë si krahasim ai 2013-s. Po, sepse në mandat krahasuar me 2013-ën patëm një rritje prej 600 votash, nuk është ndonjë gjë e madhe, gjithsesi, domethënë, duke pat parasysh trendin se çfarë ka ndodhur. Në fakt duke pat parasysh ato cilat shkaqet vërteta, ato që po më pyesin cilat janë arsyet. E kam një tjetër vizion, me thonë të drejtën. I gjej edhe nga ana e qeverisë, i gjej sigurisht edhe nga ana e opozitës. Ta filloj nga kjo e fundit, në fakt, është mirë ta fillosh nga vetja. Çfarë do duhet të bëj Partia Demokratike? Partia Demokratike dhe opozita. Spaku që nga 2013 e këtej. Historia fillon që në 2013. Gjërat nuk ndodhin brenda natës. Nga 2013 e këtej, mbas asaj rënie që patëm nga qeveria në opozitë, që në fakt cilësisht është gjë e rëndë, pavarësisht se numrat 2013 ishin më tepër se sa në 2017. Konsiderueshëm më tepër. Konsiderueshëm më tepër. Ajo çfarë ishte problematike dhe është ende problematike për Partinë Demokratike është kjo gjë. Opozita, Partia Demokratike, partia e lindur 27 vjet më parë, do duhet të bëjë një ridimensionim të ideologjisë së saj. Që do të thotë demokratët, dhe jo vetëm demokratët, por simpatizantët, po dhe djathtë në fakt, do duhet të rikrijojë edhe një herë atë arsyen se përse ne jemi opozita ose jemi pjesa jo me qeverinë, jo me Partinë Socialiste. Kjo është në fakt një nga çështjet thelbësore që do duhet të formësojmë, të rikrijojmë, të thurim edhe një herë. Deri në 2005 ka pas arsye të forta për të qenë demokrat. Periudha e parë deri në 97, apo nga 97 deri në 2005 kishte arsye të forta se përse shqiptar, të cilët ishin sinqert me veten,
kishin zgjedhur në mënyrë qartë sepse do duhet të militonit Partia Demokratike. Nga 2005 deri në 2013 në kishte një arsye akoma të fortë, ishte një qeveri, kishte madje edhe vetë pozita e Selvirishës ishte një argument në vetvete. 2013 në ty kanë ndodhur dy gjëra të rëndësishme. Largimi i Selvirishës dhe fakti që PD-ja prej shumë kohësh ishte larguar nga ideologjia e saj vetë, që fillon nga antikomunizmi, që është një prej komponentëve kryesor që rikrijoi në 90-ën dhe vetëm 90-ën më përpara këtë grumbull të madh njerëzve që ju bashkëngjitën dhe deri edhe në komponentë të tjerë, shpronarët, intelektualët, dhe çfarë do lloj fluksi tjetër ideologjik që i bën shqiptarët të mos jenë dakord me këtë lloj qeverisje. E para kjo, dhe ky është faj, nëse doni. Dhe nëse ka një sfidë, kjo është sfida e parë që Partia Demokratike, që tani do duhet të filloj të reflektoj me veten. Gjitha të tjerat janë diskutime pa vlerë. Se komunizmi ka rënë. Nuk është, domethënë, as merit as faji juaj. Më dole atje se kjo ishte arsye e dytë. Dhe e dëgjoj shpesh këtë komunizmi ka rënë formalisht. Po shihni se çfarë lloj psikoze politike është duke influencuar dhe duke injektuar ai që kemi sot kryeministër prej 4 vitesh. Metoda qartësisht diktatoriale. Po pse pak është që në 4 vjet të injektosh frikë tek shqiptarët, të injektosh burgun 38.000 vetëm për çështjet e energjisë elektrike, të injektosh opresionin, po kjo është në thelbin e vet. Në fakt, asgjë nuk pritet më tepër nga Edi Rama se sa të rikrijonte tashmë, të rinxirte tashmë atë që për të ka qenë kultura e familjes vet politike nga ka lindur. E kujtoni apo jo? Po votuan shqiptarët zoti Alibeaj. Atëherë, nuk e votuan shqiptarët. I friksoi shqiptarët. I friksoi shqiptarët, i bleu shqiptarët, i vendosin nën presionin e shtetit shqiptarëve. Edhe në Fier aty ku e thonë që Partia Demokratike ka arritur një rezultat krahasuar me qytetet e tjera. Po i gjej dot në një më të mirë. Atëherë u thënë se çfarë ka ndodhur. Para se të fillonte fushata elektorale e Partisë Demokratike, kohë më parë, të gjithë individët, ata të cilët njihen për një lloj prirje të djathtë, ishin të targetuar, të fokusuar dhe për çfarë do lloj interesi apo çfarë do lloj nevoje që kishin nga sportelet shtetërore, hipoteka, legalizime, një kredi këtu, një punësim atje, të gjithë ishin të mbajtur nën tiro nga tentakulat shtetërore. Gjë që bëhet. Kishit ministra teknik. Prit. Nuk pam në një muaj që të denonconin dhe tjetra të blerë me para të thata. Gara ditë cila ka qenë në gjithë Shqipërinë edhe në Fier apo jo. Ne që tundnim programin dhe Partia Socialiste që tundte tufa me euro. Si mendoni ju, kush fiton? Po pra, po, kishit ministra teknik dhe nuk pam nga ministra teknik, pam vetëm një luftë me LSI-n ku ishni nga punat atë LSI-s. Historia nuk është thjesht dhe vetëm patëm apo jo ministra teknik, po i patëm ministra teknik. I keni akoma? Janë akoma. Bën ç'është e mundur. Në fakt historia nuk fillon këtu, historia fillon kohë më parë. E mbani mend qëndrimin e opozitës gjatë çadrës apo në moment 3 muaj, cila ka qenë ajo, po themi, sentenca e vetme që vinte vërdall brenda dhe jashtë çadrës. Ishte jo thjesht një zgjedhje racionale, po ishte një nevojë për të mos u futur në zgjedhje me këtë lloj sistemi. Dini ju që ka rënë sistemi politik Shqipëria apo jo, gjitha tjerat janë broçkulla. Ka rënë sistemi politik. Shqiptarët sot nuk zgjedhin më me mendje cili është më i miri apo më i miri. Jo, sot janë detyruar të bëjnë një zgjedhje të influencuar nga jashtë. Për këtë arsye ne kërkuam në atë kohë të mos futeshin në zgjedhje, për shkak se rezultati ishte i paracaktuar, sepse ishte i blerë. Po si e shmangim të, se kjo shmangë do ju futët në zgjedhje dhe morët garanci. Jo, ne nuk morëm garancinë. Ministrat ishin garanci, drejtorët ishin garanci. Të jemi të sinqertë. Lulzim Basha, e për cilën sot edhe mund të anatemohet, po i mbani mend të gjitha pelegrinazhin e të gjithë përfaqësuesve ndërkombëtar të cilët erdhën, ofruan madje dhe garanci që nëse opozita do të futej në zgjedhje nuk do të kishte blerje,
nuk do kishte shantazh, nuk do kishte përdorje të parasë korrupsionit edhe të krimit, nuk do kishte përdorim të banda kriminale. Të gjitha ndodhen. Të gjitha ndodhen. Tani nuk mund të anatemohet kryetari një partie që në një moment delikat, midis dy alternativave, të mos bëhej pjesë e një farse zgjedhore, siç ishte ajo 25 qershori, dhe nga ana tjetër të ruante stabilitetin në të mirë të gjithë Shqipërisë. Po dhe duke respektuar ndërkombëtarët, zgjodhi këtë dytën. Po t'ja bëjmë vetes këtë pyetje, unë besoj që do ta shohim sa do shkojë kjo marrëveshje e 17 majit për te shtatorit, sa do... Dhe sa e dëmtoi kjo Lulzim Bashën në fakt? Kjo është një nga çështjet e cila mund edhe të shqyrtohet. Ju thash që determinant kanë qenë arsyet që unë thash më parë. Dasma kishte mbaruar para se ne futeshim në fushat zgjedhore. Sigurisht, fakti që ndoshta marrëveshja, ndoshta e pashpjeguar mirë, mund të ketë krijuar një lloj relaksimi. Mungesë një transparencë. Relaksimi tek demokratët. Se do bashkëqeverisim. Mi edhe prap ka një çudi, si ka mundësi të krijojë një lloj relaksimi te demokratët dhe të mos krijojë relaksim tek socialistët. Socialistët në pushtet ishin. E çuditshme kjo. Jo, tani prap edhe tek Fieri. U rrit Partia Demokratike nga 2013 me një përqindje fare të vogël. Po pyetja është si u rrit aq shumë Partia Socialiste po në Fier? Kjo është pyetja. Zakonisht logjika është argumenti socialistëve kur pyetet për logjika njerëzore është e tillë që kush është në qeverisje tenton të mbaj atë nivel mbështetje që ka pasur kohë më parë. Pushteti konsumon apo jo? Dhe trendi është që opozitat, çfarë do lloj opozita qoftë ajo, kështu është natyra njerëzore, të ketë gjithmonë më tepër mbështetje. Masa është ajo që ndryshon. Këtu ka ndryshuar totalisht edhe, ta quajmë, kimia elektorale. Janë ato arsyet që ju thashë më sipër, ka pasur motor llogaritë e parave, po këtë i kanë bërë. Kjo është sigurt fare që ka bërë llogaritë e parave. E formulave zgjedhore se vendosja e Gramos Xhuçit, autovendosja, kohë më parë, në atë nivel ku e vuri vetëm. Themu që s'ka lidhje fare me historinë e emrave konkret. Madje e kundërta. Emra të tillë se ai që përmendi ju, domethënë absolutisht që sot në popull absolutisht që nuk rezonojnë as pak. Nuk ka lidhje fare me çështje llogarish, me çështje emrash, me çështje listash, absolutisht jo. Ka një strategji të saktë dhe të qartë të atij që kishim 4 vjet kryeministër, do ta kemi edhe për ca kohë, i cili historitë e veta nuk e bër as pak me llogari politike, elektorale, i ka bërë thjesht dhe vetë me paratë madhe. Po e marrim pyetjen që ju është kështu me paratë madhe, duke injektuar frikë dhe varfëri tek shqiptarët për t'i blerë lehtë dhe për të terrorizuar akoma dhe më lehtë. Kaq e thjeshtë. Duket shumë e çuditshme që në 2017 një diferencë kaq e madhe në vota të jetë frikë dhe blerje. Sepse po dyshojmë shumë tek populli jon. Është gjë konkrete. Tani populli ynë i friksuar dhe i terrorizuar, edhe i varfëruar, edhe i dëbuar, po të doni ju, jashtë vendit, dhe ka nikur goxha jashtë vendit. Sigurisht nuk jam duke thënë që gjithë ata që kanë nikur mund të kenë qenë mbështetësit tanë, po një njerëz që ikën nga Shqipëria, një gjë është e sigurt, nuk është me qeverinë, sepse dëbon të ikin natën nga vendi vet. Apo jo. Afërmëns do duhet të jetë jo mbështetës i qeverisë, mund të jetë një mbështetës i opozitës. Ka nikur dhe ju dini fare mirë se cilat janë shifrat në këto 4 vite. Zoti Alibeaj, kam një pyetje. Për këtë arsye, mirë është që po ti kapësh të gjitha panoramën e dy këtyre shkaqeve, sigurisht pa thënë fare, pa mos pranuar faktin që edhe vetë opozita ka, po themi ndoshta edhe elementet e vetë, komponentët e vetë të gabimit në këtë rast, por problemin do duhet ta shohim në sy. Dhe pyetja e madhe është si do bëhet në të ardhmen. Jam shumë kurioze të di edhe një gjë para se të kalojmë shkurtimisht pastaj dhe çfarë do ndodhë në të ardhmen. Në analizat e shumta që është bërë këtij rezultati shumë të dobët Partisë Demokratike në fakt në zgjedhjet e 2017-s kanë qenë të shumta ata të cilët mendonin se listat kishin një ndikim shumë të madh. Mungesa e qytetarët nuk e kuptonin se çfarë do të thotë Republika e Re.
Nuk ju thoshte asë dhe një Republika e Re. Mund mos e kuptojnë se ishte Republika. Dhe mungesa e organizimit, e strukturave, i neglizhoi Lulzim Basha strukturat. Mendoni se ndikuan këto? Mund mos kuptoni se që është Republika e Re, por ti është e sigur që kuptoni fare mi se çfarë do thoshte rritje pensioneve, se çfarë do thoshte ulje taksave. Po ishte vetëm e fokusuar në aspektin ekonomik, nuk ishte një program për shëndetësinë, nuk ishte një program për arsimin. Kjo është një pyetje që ma bëri dikur njëri në fushat e dua të shkruar ta programin. Jo, asë artikuluar, nuk pa mazur për shëndetësinë. Në fakt, kjo është për të mos e parë se çfarë realisht për shëndetësinë sigurisht ka pasur. Ndërkohë që nga ana tjetër nuk ka pasur as më të voglin artikulim programatik, apo jo. Edhe kjo është e vërtet. Po, ashtu. Nuk kemi duke thënë që ata, po ata është modeli që ne po ofrojmë për 4 vite do ta vazhdojmë. Modeli që kanë ofruar për 4 vite, kjo ishte pra modeli që ofruan për 4 vite ishte terrorizoj para e krimit të korrupsionit, hidhe dhe blishi part, kaq e thjeshtë është. Mos kemi asnjë lloj skrupulli për ta thënë këtë gjë, sepse në fakt është problem i madh, nuk është vetëm problem i Partisë Demokratike ky, është problem i të gjithë shqiptarëve. Është problem i modelit të ri politik i cili është injektuar sot në Shqipëri. Nëse është kështu, shqiptarët meritojnë atë qeveri që kanë pastaj, se s'kemi tu duhet kemi dorëzim të madh përpara kësaj. Është dorëzim i madh, është dorëzim i vogël, mirë është që ta shohim. Gjëja e parë, akti i parë i reflektimit është ta shohim ashtu siç është realiteti. Pastaj do duhen gjetur mjetet për ta nxjerrë nga kjo vorbull ku është futur. Në këto 4 vjet këtë do bëni? Sigurisht. Sigurisht do tentojmë ta bëjmë. Sigurisht do tentojmë ta bëjmë. Atë të cilën nuk mundën ta bënin, domethënë, as për atë një muaj të fushatës, po ndoshta as edhe për 3 muajshin e çadrës, do duhet fillohet që sot. Po, mund të ketë një të drejtë në arsyen tjetër që tha për çështjen e strukturave, po. Ktu mund të keni një të drejtë. Edhe strukturimi i një partie është një komponent i mirë në mënyrë të tillë që të organizoj partinë sa më shpejt aq më mirë, që edhe piketat apo dhe vitrina apo burimet njerëzore të jenë përcaktuar kohë më parë, që lidhja të jetë drejt për drejt me simpatizantët apo dhe me ata të cilët mund të mos jenë simpatizantë apo antarë të Partisë Demokratike. Dhe besoj, një nga gjërat që do duhet të filloj sa më shpejt, që shtator besoj unë, e besoj do t'jetë e tillë, do t'jetë pikërisht ajo që thash fillim. Një rifreskim nëpërmjet garës i të gjitha strukturave drejtuese të Partisë Demokratike. Alibeaj, ne falenderojmë, ishte kënaqësi dhe është gjithmonë kënaqësi të kishim në studio. Ishte Enkelejd Alibeaj, kryesuesi i listës Partisë Demokratike në qarkun Fier, ishte emisioni 7:05 për ditën e sotme. Ne do takojmë sërish nesër në po të njëjtën orë, kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim.